Na pyetjet tjetër të selam aleikum, hoxh nderuar. Këtu në vendin tonë ka një tyrbe. Të dervishtët nuk ka, mirë po vinë ndonjëherë rradhët sa për si e faqet vetëm sa për ta pastruar. Shkaku që është tyrbe aty thot ne shpesh herë në tallje themi huba vahu, jo që kemi dëgjuar diçka tjetër, po veç në formë tallje dhe përsëritje ndërmjet. Thot po aty thot vitët edhe kallin qiri thot ato besimtarët e teqes. Thot një herë thot kur u ndalë rima thot te ne thot ne I kallëm qirit dhe unë thash jemi bo si huba vahu. A ka kjo të bëj me shirkun hoxh apo si thot? Tu faktikisht me këtë pyetje sa kuptova unë janë edhe dy nën pyetje tjera, por sidoqoftë fillimisht tyrbet dhe varezat në për ato tyrbe kanë ardhur brenda dekadave dhe brenda shekujve të fundit janë keq kuptuar edhe popullata kanë deviju. Njeriu me shkon tyrbe është ndaluar, sepse zakonisht njerëzit shkojnë nëpër këto vareza duke menduar se janë varre dhe janë tyrbe të evlijave dhe janë tyrbe të cilët mundët t'ja shpoton dhe t'ja kalon ndonjë hall prej hallave të njeriu. Se njeriu pse shkon ato tyrbe, më thojë ata zona nëse shkon dikush, ose pse ka qiri, duke menduar se nëse shkon te filan varri dhe te filan tyrbja, do t'ja largon atë breng të atë ciklet të cilën e ka, çka është gabimisht me fe. Por këtë rast, pasi që personi po thot, na nuk kemi të shku, por ka dikush që e pastrojka, edhe ka dikush po vjen edhe kallçiri. Kryesorja times me kallçiri, kryesorja times me shkua, edhe kryesorja times me kërku prej tij na ndihmë, sepse na ndihmën e kërkojmë vetëm se prej Allahut, edhe na I mbështetemi vetëm se atina, edhe të gjitha lutjet I drejtojmë vetëm se Allahu Dhu Xhalal. Me deti dhe ndihma kërkohet te krijesat kur na kemi nevojë. Unë kam nevojë në shtëpinë time për të punuar diçka, kërkoj ndihmë prej teje që të ndihmosh. Por disa ndihma të cilat që nuk mundem unë t'i baj, ato janë vetëm se ndor të Allahut Dhu Xhalal. Por edhe nëse është atë aspekti medicinal, duhet me shku në medicinë ta kërkosh ilaçin dhe shërimin, por shpesh herë te neve ndodh kur njerëzit janë të devijuar dhe nuk e kanë kuptuar ashtu siç duhet fejan, sikur I dëgjojnë fjalët e hallkive, themi, fjalët e atyre të cilët nuk e njohin fejen si duhet, ose dikush e shkon një fjalë, tjetër një fjalë, edhe atëherë çka marrin informata të gabuara dhe thonë duhet me shku te filan tyrbe, te filan teçe, te filan bori, se atje paska shumë ilaçe, shumë vendimire edhe po nimoj ka shumë. Edhe në Shkupët dhe jashtë Shkupit ka pasur kësaj farë vende ku më herët njerëzit kanë shku. Unë e di në Gazipop ka qenë një varr në tyrbi krah Këzit. Edhe shkojshin njerëzit kallcin qiri. Tashmë është hukma ajo. Duke falendruar hoxhallarat të cilët na erdhën me një kohë, hoxhallarat e vjetër, ku sot I kanë ka 60 vjet, zatëm na edhe prej tyre shumë sende kemi mësuar të mira, edhe janë largu popullata. Ka edhe të tyrbe tjera të cilët sot janë renovu, por nuk shkon populli. Në këtë rast, a ban me botallje, nuk është mirë me botallje. Por edhe nëse ka dikush qiri edhe ja përgjason, edhe me thonë, ja e kallëm qirin dhe u banëm neve dervish, dhe u banëm neve kështu, ose u banëm ashtu, ose e banëm hu, ose e banëm ha. Në këtë rast, kjo është tallje me diçka, çka nuk është mirë mu tallën. Na nuk duhet të tallemi as me fe tjera, as nuk duhet të tallemi as me krishterët, edhe pse kanë, domethënë, besimin e tyre, pa më parasysh e kanë qëlluar e kanë gabum. Edhe pse janë të gabum, por ti nuk duhesh tallesh edhe të bësh domethënë tallje me ta. Edhe na si muslimanë kemi të ndaluar, domethënë të tallemi me diçka çka është, domethënë prej përjashta, në këtë rast a ku bën shirkun as ku bën. Jo, nuk I bën shirk, sepse shirku, domethënë vetëm se ta thuish një fjalë, çka e ke pas tallje, a faktikisht nuk I ke vepruar ti punën, edhe nuk I dalën, se shirku është për shembull, shkosh edhe të bash tavaf të karezat. Por edhe ky person I cili ka shkuar atje, a u ka bë mushrik as u ka bë mushrik? A është bë qafir as është bë qafir? Ktu ka rregulla. Me automatizëm nuk mundemi të themi personit I cili ka shkuar te varrezat edhe ka bë tavafin dhe ka kallë qiri edhe ti ki dal pi feje. Se bama ki edhe ndoshta nuk e ka ditën. Edhe atëherë mos dija dhe ignoranca e tij, domethënë e largon që ti ta jap dispozitën edhe hukmin ta nxjerrësh për feje ose ti thuaj se është bë mushrik. Por vepra dhe punën të cilët mundet me e bë dikush, ajo është shirk. Edhe shirku është shumë lloje,
ka shirk të madh dhe shirk të vogël, kjo është tjetër temë, por këtë rast i themi personit, nëse kështu ka vepruar në shtëpinë e vet, ku dikush prej familjarëve ka kaq qirin, edhe unë ja kam bë kështu dhe kam bë ashtu, a kam bë shirk apo s'kam bë shirk, pra ne i themi atij se ti nuk i bë shirk, po duhet me pasën kujdes me smutallën, domethënë me emrat e dikujt.